Luis Eli dhe Kiara Tito zgjohen ditën e sutme me një mesazh emocionues nga një vajzë e cila është shtatzan dhe pa diskutim mundohet që të jetë pranë çifti dhe për të dhënë mesazhin e saj të zemrës, i cili është mjaft i ndjerë me nota shumë të bukura, të cilat pa diskutim zgjedhin të kenë një kureshtje tek çifti Eli. Përshëndetje, un jam Alba, ju shkruaj nga Durrësi. Pikë së pari, ju uroj të gjithëve një ditë të këndshme për të mbushur një dashuri plot buzëqeshje. Dita ime nisi shumë ëmbël sot me ju të dy, sepse unë ju ndjek vazhdimisht. Flas për Kiarën dhe Luizin. Ngrita sot në mëngjes dhe hapa telefonin, më hapën sytë me një foto që Kiara kishte publikuar në profilin e saj në Instagram. Kjo foto më dhuroi një buzëqeshje shumë të bukur në fytyrë, pasi ajo foto është vërtet e adhurueshme dhe përcjell kaq shumë ndjesi pozitive dhe të veçanta, saqë nuk e shmang dot të ndihesh mirë kur e shem. Por pa diskutim, flas edhe për ty, Luiz, i cili duket që je një baba shëmbullor i përkushtuar në familje dhe mundohesh të bëhesh copa për familjen tënde, duke e lënë vajzën në këtë ditë të para vetëm për të punuar, për të dhënë sa më shumë koncerte për fansat e tu dhe për të arritur një mirëqenie të mirë për jetën e saj. Çdo kush prind do ta bënte me gjithë mundësitë që kishte, por ju të dy jeni çifti më unik që un kam parë.